Të gjitha ato vajza që dëshirojnë me rregullu thojt, me bo depilime, grime, ju ftoj me shku te Arta Touch që ndodhet në Ferizaj në rrugën Sejdi Sejdiu. Shikues të emisionit 05 dhe sot jemi këtu në sheshin e Ferizajt dhe prap kemi me dhuru shpërblime nga Arta Touch Studio. Kush e ka fatin me fitu, e shohim tash, kemi me bo një lojë shumë interesante. Hajdeni me neve. Sa po i presim mërgimtarët? Sa po i presim? Presim me që që vinë mirë, inshallah, veç. A i keni najkon jashtë? Po, i kena këtë familjen. Kom pe pret mas shumë të? I presim prend, dojt, që të. Që ju kështë thonë diqa? Kisha thonë inshallah mirë se veni, edhe mu knaq bashk, që kaq? A keni mendu në ai vend për me kalu kohën kur të vinë familjarët prej jashtit, ose pushimet, a keni mendu në ai Po, vend? Kena menu pushimet, në Ulqen, Shqipni, Ksamel, qëtu, Saran, qëtu. A jeni kona ma herët në Ulqen? Qysh po? Me rëndësi për pre. Qa ju kështë kërku diçka me të pru prej jashtit? Më më pru prej jashtit. O, valloj veç ne të vinë vetë mirë, pare, kerre, si sene, s'na vinë ma shumë. Pare kjerë. Qëto kryesoret janë. Që të, si t'janë këto, kejt janë. Faleminderit që ishtë me ne. Na po vendosëm me ta jap një shpërblim prej Arta Touch Studio, që mund është me ja jap motrës, të dashurës, Okej. naj shoqes, mund me shku edhe me shfrytzu. Okej, shumë mirë, A mund është me bo edhe follow nëse kish pas mundësi, Po, besoj që më na me ja bo. faqen Arta Touch. Po, pse jo? A e kthen ka kamera një? Faleminderit shumë. Di shumë e juve, ton, ton. Natën e mirë. Pra, ky ishte fituesi i shpërblimit nga Arta Touch Studio. Të gjitha ato vajza që dëshirojnë me rregullu thojt, me bo depilime, grime, ju ftoj me shku te Arta Touch që ndodhet në Ferizaj në rrugën Sejdi Sejdiu.